Është një familje e thjeshtë në Sarand. Ka lënë emigracionin dhe ka gjetur parajsën në Shqipëri. Po jo duke ndëjtur në përbare dhe në për restorante, por duke punuar. Duke krijuar një habitat të tyre ku mbjellin lule. Para s'po kur këtyre? Unë këtyre para 2-3 muajsh. Nësa Vana, nusja ime është këtyre para një viti. Lezo ato shkrimet e tua, Jo. në frymëzove si thënë. Zvicra ka plot të mirë, apo ajo mërzitja e koha s'është për neve. Një ditë, duke qenë ashtu si poshtë psikologjia, lexoj unë shkrimet e netës. I dhe më shiko sa thotë kjo. E mori Vana e lexoj, pastaj do ikim me ne. Ikim i tash vlerë. Edhe kështu bë. Çfarë bëri, që më bëri Zvicra? Më bëri të dashuroj Sarandën, po dhe njerëzit e Sarandës. Ta them me shpirt. Tani kudo ka probleme, po këtu janë shumë njerëz mirë. Po ti nga jetë mes? Unë jam nga Mursia. Vendi më i mirë i Shqipërisë Mursia. Njerëzit më punëtor ka. Ardhur që 22 vjeç në punë dhe nuk i kam duar punën në jetën time. Nëse nuk kemi ekonomi shumë e lartë ose nuk kemi shumë, por kemi njëri tjetrin në fund të fundit dhe duhemi me njëri tjetrin. Po kjo është shumë e veçantë që thua ti, sepse njerëzit ankohen nga njerëzit. Njerëzit thonë që këtu zbëhet, njerëzit të prishin punë. Nëse ata mendojnë negative do i shkojë dhe jetë e tyre. Nëse duam vendin tonë dhe ta bëjmë neve të parët që të eci përpara, duhet të punojmë dhe të përpiqemi ne. Kam 2 goca, i kam në shkollë, i shkolloj në këtë vend, nxjerr në det. Jemi në nëntor dhe jemi sigur jemi në stinën e verës. Kemi prindrit tanë afër, kemi njerëz si punë e Vanës dhe Nasit që punoj unë. Del në qytet, takon qytetarë që janë shumë të stresuar. Në zyrat e shtetit ekziston një kulturë që duhet t'i japësh rishtet që të mbarosh punët. Nuk zgjedhet çdo gjë me lek. Ka disa njerëz që edhe mund ta bëjnë. Por pjesa më e madhe punon me ndershmëri. Mendojmë çdo gjë është në përmirësim. Vetë kam provuar emigracionin, kam qenë shumë vite në Greqi. Nuk mund të them që s'më ka pëlqyer, jam shkolluar aty. Kur vija që hypja në muzinë aty, ndjeja ishte vendi im. Edhe era e luleve, vinte era Shqipëri thoshë. Sa vite bëre në emigracion? Bëra 10 vite. Por u ktheva bashkë me bashkëshortin tim, kishim edhe një gocë atëherë. E rita këtu në Shqipëri, më ndihmovën prindërit e mi. Në cilën shkollë është vajza? Shkolla Demsheme këtu në Sarand, aty ku jam shkolluar dhe unë vetë. Dhe ka mësues shumë të mirë, të marrin në telefon për çdo gjë që mund të ndodhi me fëmijën dhe ka përgjegjësi me roje me të gjitha, nuk kemi frikë që të çojmë fëmijët në shkollë. Ke shoqe që mendojnë si ty? Normalisht që kam shoqë që mendojnë si unë. Shumë madje. E duam vendin tonë, qytetin tonë sidomos. Unë jetoj në Kodër aty dhe janë turistët, shkojnë në plazh, kanë shtëpi, po hapin bizneset e tyre. Kushdo që të punojë, punon në këtë vend. Kushdo flasit. Në Behar këtu ka nevojë për punonjës. Dhe punojësit vinë nga Tirana, vinë nga Berati. Pikërisht këtu ka punë, por nuk duan dhe të punojnë. Pastaj femrat janë shumë herë më punëtore këtu, punojnë shumë herë më shumë edhe nga meshkujt. Imagjinoj që femrat punojnë gjatë gjithë ditës, shkollojnë dhe fëmijët që i mësojnë dhe në shtëpi, ju japim edukatën, edhe mbajmë edhe familjen në fund të fundit. Edhe na del koha për të gjitha. Tuajt janë të mrekulluar nga Saranda. Keni çdo gjë thotë. Jetoni të lirë dhe në paqe. Në botë nuk është kështu. Dua dhe fëmijët e mi që të shkollojnë në këtë vend, të jetojnë në këtë vend, pse jo të bëjnë dikushin në këtë vend, ku ka më mirë të jetosh afër familjes sënde, afër njerëzve të tu. Është gjë më e bukur në këtë jetë. Sado lek të kesh çdo gjë, nuk e zvendëson asnjë gjë dashurinë mes njëri tjetrit edhe njerëzve të dashur. Asnjë gjë. Mundohem që njerëzve kur shes një lule, para se ta shes shikoj karakterin që ky njeri ma mban këtë lule mua, më dëgjon kur unë jap një këshill. Qofse nuk më dëgjon, jap një lule që është çike fort, që dhe ajo lule do ketë fatin e saj të mbijetoj. Më pëlqen puna me njerëzit shumë. E gjete këtë në Zvicër? Në Zvicra, çfarë më pëlqeu? Më pëlqeu që përshëndetesh. Ajo përshëndetja, halo, mirëmëngjes, është e këndshme dhe njës të një, është një gjë që thua, okej, ditët e para njërë pëlqeu, thash sa mirë tu përshëndesim. Pash një organizim, një vend kaq të bukur, në mes të borës lule, dhe thëmë, po themi parajs, nga paraqitja, nga bukuria Zvicra, është parajs. Nuk mund të shajnë bukurinë e Zvicrës, pasportinë e Zvicrës, rregullin nëse ti do një dokument, shet një makinë për 2 minuta, e ke shitur, nuk lodhesh gjikundi.
bëja shoqëri me nëna që kishin fëmijën në Çerdhe, me nëna që kishin fëmijët në Kopësht, dhe doja ta shikoja si funksionon ky sistem në çdo lloj hapi. Atëherë përfundimet e mia nuk ishin dhe aq të këndshme. Unë pash një ndrydhje të njerëzve, më mungonte qeshura e Sarandës, me shpirt e Sarandës. Dhe thash, jo, s'jam unë për tu. Dëgjoja thoshja Evropa, e preka Evropën, edhe i them njerëzve që jemi popull shumë i mirë. I shikoni këta të huaj që vinë blejnë shtëpi tek ne këtu. Këta vinë për këtë mirëmëngjesin që ne i bëjmë tanët, ne i bëjmë miq, ne u gjejmë mjaltin e freskët, i gjejmë domaten e freskët me një çik krip dhe një çik rigon, ashtu apresim atje në zyrë dhe i themi, hajdeni bujrum në shtëpitona. Dhe ikin me çanta, ata të shokohen dhe thotë duhet paguaj, se kështu funksionojnë. Po ne kemi këtë butësinë e bukur që nuk dua ta ndroj kjo gjë, nuk dua ta ndroj në Sarandë kjo gjë. Ky është shqiptari thjesht. Ai për cilin do donim ta kishim çdo ditë, komshi, shok, mik. Si reti në gjurmë të asaj familjes? Fare me sera. rastësisht. Shkova në serën e luleve bashkë me motrën time dhe kunatin. Ndërsa unë po gërmoja lulet, ata filluan të bisedonin me pronarin. E në një moment motra më thiri, Neta, dhe pronari i thotë që edhe unë nga një Neta jam kthyer këtu, sepse lexova një shkrim të Aneta Xhikut dhe më bëri të kthehesha. Dhe Ida i me motor i thotë që po ja ku e ke Aneta Xhikun, dhe ai s'po u besonte syve. Dhe kështu unë vura telefonin dhe bukur. filmova dhe më thonë, historia jonë nuk është asgjë, po ti duhet të dëgjosh historinë e djalit ton, i cili shkon në moshë të re, 14 vjeç shkon në Zvicër dhe vendos të kthehet 2 vjet më mbrapa. Ai quhet Andrea. I ka me lumturi të madhe, të pa përshkrueshme. Pasi shkoj aty, e pash që jo vetëm që nuk është e lehtë, po është gjëja më e afërt me mjerimin që kam kaluar. Çfarë të mungonte aty? Unë krijova shoqëri aty. Madje krijova edhe më shumë shok nga që kam këtu aty. Po mungonte liria. Nuk mund ta përshkruaj tamam. Në çdo aspekt. Ky është komuniteti im, familja ime, ku jam rritur dhe ku dua të vazhdoj jetën time. Pasi e mora vendimin të kthehesha në shtëpi, nuk jam ndjerë ndonjëherë kaq i lehtësuar dhe kaq i lumtur. Është shumë e vështirë të imagjinosh që një fëmijë akoma 16 vjeç kthehet në një qytet që është problematik dhe prindrit të lanë të lirë. Shkak se ata ndiheshin shumë më të sigurt të më lënin mua këtu vetëm, se të më lënin mua në Zvicër. Mund të ma shpjegosh? Prindrit e mi kanë një biznes. Edhe domosdoshmërisht do ktheheshin një moment të mbani biznesin e tyre. Nëse unë do të vazhdoja shkollën në Zvicër, do rija vetëm në Zvicër. Ata menduan më mirë lëm djalin sot vetëm në shtëpi, sesa ta lëm vetëm diku që nuk ka derë që të trokasi dhe të kërkojë ndihmë. Ti këtu në kajt kishe ndoshta farefisin, Unë kisha gjithë nga ai që nuk më ka asnjë gjë me lidhje gjaku, po do ndihmoj se më një që fëmijë. Gjithë brezin të shë shkabim për e. Dhe unë kisha vrarë mendjen me mua ai. Dhe akoma mendoj se e kanë të gjithë ata gabim dhe unë kam tek. Se ata kalojnë kufirin, kalojnë një javë si turista, pëlqen Italia, Zvicra, Finlanda, Norvegjia, dhe kthehen përsëri. Edhe thonë dua të shkoj një ditë atje. Po nuk është aq e lehtë. Zviceriani në fund të ditës kthehen në Zvicër. Norvegjezi vetë në Norvegji. Serbi vetë në Serbi. Edhe unë dua të jem në shtëpinë time, të kontribuoj në komunitetin tim, të ndihmoj njerëzit e mi. Po ti ndoshta ke këtë rehatin ekonomike sepse prindrit kanë një biznes. Shokët e tua, shoqet e tua punojnë në puna të cilat paguhen shumë pak. E kuptoj ku do të vini, po nuk është se na mungon shkolla këtu, për shembull, arsimi. Arsimi është nivel shumë i lartë. Gjimnazi Sarandës është ndër gjimnazet më të mira në Ballkan. Dhe ata që nuk e kanë atë mundësi ekonomike, mund studiojnë dhe të dalin ku duan dhe të realizojnë ëndrat që duan. Përsëri mund të ikin ku duan. Ama unë nuk humba fëmirin, se unë e pash se si e kalonin kohën fëmijët në Zvicër. Dhe nuk ka lidhje me si e kalonin kohën fëmijët tu. Të kanë kuptuar shokët e tu? Akoma. Ende jo. Akoma. Sa do t'i flasë shteti, sa do t'i asqarosh, të tregosh përvojat, duhet ta provoj që ta kuptoj. Po
Po janë shumë njerëz që e kanë provuar, janë në emigracion dhe nuk kthehen. Që të arrish të marrësh vendim të kthehesh, pasi e ke marrë vendimin të emigrosh, është tema sa shumë e vështirë. A ishe i përgatitur nga shkolla këtu për të hyrë në rrjedhën e arsimit aty? Unë aty isha nxënës ekselent. Nuk dua të flas duke mbullur veten, po ishte shumë gjë e lehtë. Ta mësuesat i mësojnë për gjëra specifike. Kurse tek gjimnazet tona ke gjëra që ti mundem mos të duhen, po i ke aty janë në volum. Një person që del nga gjimnazia Santa Asini me mesatare 10.0 është i përgatitur për çfarë do lloj shkolle kudo në botë. Pate presion nga shoqëria e re që bëre në Zvicër, të kthenin aty? Edhe nën drejtori i shkollës, edhe mësuesi i matematikës, nuk u munduan të më bindin. Ata ishin të interesuar se pse unë doja të kthehesha. Unë isova këtu, çova eksamin, syt kaltër, putrin, kalaj lëkursi. E çova edhe te gjimnazi, pëlqeu shumë shkolla. Gjëja që më kanë përmendur është njerëzit. Ata kishin dëgjuar këtë opinionin që njerëzit këtu nuk e kuptojnë, po jashtë në Europë shqiptarët po folën për keq. Po mësuesat edhe këtu më thanë që se prisnim Shqipërinë të ishte kaq vend paqësor, të hapnin duart të më ikprisnin kaq mirë. Po ndoshta ne jemi miqësor me të huajt, se na vinë si miq. Njerëzit me njëri tjetrin këtu kanë shumë negativitet. Këtu sado që ka negativitet, sado që dikush lufton dikë, gjithmonë ruahet paqe, qetësi dhe nuk ka trazira e qytetit. Çfarë do doje ti të ishte ndryshe në qytet? Unë do doja që gjithë ata intelektualët që do në botë të vinin dhe të ndihmonin bashkë me ne, të ndërtonin qytetin dhe ta zhvillonin. Mund të gjesh rehat jashtë poshtë, jetesa e tillë që mua më duket sikur nuk është bërë për ne. Mua më duket sikur ne duhet jemi në shtëpi dhe duhet të luftojmë për shtëpinë tonë. Nuk është vendim aq i lehtë dhe vendimi më i mirë të ikësh. Vendimi më i mirë është të rish. Pak në ky është mendimi im me aq përvojë sa kam. Pastaj secili bën gjykimet e vet. Të falenderoj. Faleminderit ju. Më mungon të liria, thot Andrea Rubie, një paradoks, në atë dheun e lirisë, si që është Zvicra, ti mungoj liria. Nuk bëhet fjalë për lirin, në atë lirin e qytetarit europian, po bëhet fjalë për lirin e një imigranti të cilin e gjen në atë dheun e ti, si kunder Andrea, dhe shumë si vlezër të ti e kanë gjetur, falë faktit që kanë pasur shpresë. I e kënaqur ti me këtë që bën? Shumë. Kur do të dalosh? Cilat janë planet? Sa të kem energji, kjo është një minjere pa fund. Super. Dhe çdo ditë mua më surprizon. Gjetja e Andres për mua ishte një xhevahir. Okay. Në këtë kohë që rinia e gjithë hikën, pothuajse e gjitha hikën, gjën njerëz të tillë të cilët i japin shpresë një kombi. Këto histori njerëzore me cilat ti përballesh çdo ditë, çfarë kanë ndryshuar ke Aneta Gjiku? Më kanë bërë shumë të përulur ndaj njerëzve. Normal. Më kanë bërë të kuptoj që ata xhevahirët janë atje poshtë, në jetën e thjeshtë. Më kanë bërë të ndihem me shumë fat. Bravo. Jam jashtëzakonisht e kënaqur që kombi im, vendi im më ka dhënë këtë mundësi. Unë e falenderoj dhe komplimentoj publikisht Aneta Gjikun, këtë gjurmuese të palodhur të historive njerëzore. Aneta është në Sarandë, po unë do doja të kishte një si motër në Pukë, në Shkodër, në Kukës, në Tropoj, të filmonin shumë, të bënin këtë punë pasionante që po bën zonja Gjiku, që ne të shikonim që yjet e vërtet janë Andrea me shoh.